Për të kthyer tek liberalizimi edhe një herë, kur flisni me shtetet për kace, pra e përmendët sundimin e ligjit, a siç e keni bërë në intervista të ndryshme me Zonja Gërvalla, a e vini në papras që ka një qeveri tjetër që e bën distancimin nga e kaluara, që e ka prioritet sundimin e ligjit, luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit? Në secilën prej bisedave që zhvillojmë me partnerët ndërkombëtar, fjalitë e para të partnerëve ndërkombëtar janë një vlerësim pozitiv për qasjen e qeverisë së re të Republikës së Kosovës sa i përket luftimit të korrupsionit, të krimit të organizuar, të krimit të një ambienti më të mirë për investime serioze tuaja, për punësimin e të rinjve, të grave, por edhe të kategorive tjera. Pra, fjalët lavdruese vinë në radhë të parë nga partnerët me cilët bashkëbisedojmë, dhe po, është e vërtet, jemi munduar t'ju dëshmojmë me shifra se kemi seriozisht këtë fazë, që votat që i kemi marrë kaq masive në fillim të këtij viti, i kemi marrë mandatin për drejtësi dhe për punësim, dhe ne jemi pikrisht në rrugë sipër për të përmbushur këtë premtim që kemi dhënë në zgjedhjet e kaluara të 14 shkurtit.